Iniciativë ndërkombëtare, s'ka drejt. Po, çështje teknike të mrena, po. Pe nxjerrëm shesh e pe thojnë na jep dorëheqje. Se ligji i qartë. Ligji jo dorëheqje, formalisht na pe dim që është i dorëhequr. Po prandaj. Formalisht ket po, ministrat që janë deputetë. Formalisht po. Se kanë a kanë po, bërë blerim? A kanë bërë? Edhe një herë. Jo, ditën e mirë. Unë që u ki ti që fërkemi që gjurma. Ja, ja, kështu më Azdren. Nuk është njëjtë si me vra njerin, si me shkel me bicikël njonin. Ku po e lidh këtë punë? Që tash të kallzojnë që s'u ngon pak. Po të ngoj qysh jo. Zhurma që po bëhet është aha, është vra njeri, është shkatru demokracia. Plus edhe kjo është edhe kjo kontradiktore, se në qoftë se që kjo Albin, me kësi epitete që i japin ata që kanë këtë mendim, puna Azdrenit e të tjerëve, mund kanë të drejtë, ka dëshmu, kanë të drejtë. E ka dëshmu, është kontradiktore. Një gjoma një diktator në botë, pasi koka diktator, një autokrat në botë, i cili nuk don me vazhdu e, edhe me keqpërdor qoftë se si Hitleri kur i pat votu votat, si historian Azdreni e din ma mirë, mas natës kristal, kur i pat votu votat në, në Reichstagun gjerman. Qartë, qartë. E, edhe ka shfrytzu formalisht demokracinë për me ardhë ai si diktator edhe kriminel. Do të cili diktator do të a di çka, unë s'po du me, se ka, e kam shumicën, po po du me blloku veten, s'po du me i dhonë legitimitet diktaturës teme halo, po du qështu e me, mas, jo, jo. Do të kjo është a priori kontradiktore në vete. Na tham ka mund, mundësi, këtij mungon po. fuqia ekzekutimit. Se dëshira nuk i mungon. Po de. Ti këto e din. Po de, shyqyr. Dy, dy prej pyetje më të mëdha. Nuk që mendoj... qeveria, që... kur i kanë shkuar kushtetuese, njëri në komision të Venecias, i kanë dalë antikushtetuesve. Jo, Azdren, nuk mendoj që të nal bish ligji. A më kupton? Nuk mendoj që të nal bish ligji në politikë. Çka? Nalin edhe skrupujt moral. Edhe etika. E ky s'ka. Ti mendoj që s'ka, unë po mendoj që ka. Ka dëshmuar deri sot. Po, ty doket që e ka dëshmuar. Po, a ne fakte. Jo. Na ne dim fakte. Po fakte ti as ti as unë s'jena pronar të fakteve. Disa herë e ka Ato që i thu ti janë fakte, ato që i tham unë janë supozime, apo? Jo, jo, e bëjmë kështu. Ma gjen një rast ku gjykata kushtetuese i ka kthyer përgjigje partisë në pushtet, që e ke shkel kushtetutën, e këta kanë thonë e drejtë ka drejt gjykata, asnjëherë. Gjithmonë thonë gjykata është e kapme. Pa na dhon asnjë argument ku është e kapme ose ku e ka gabim gjykata. Këta edhe dobt janë këtë punë. Nuk ah. din as me argumentue. Po, po nuk janë veç dobt, janë edhe autoritar. Po, po. Që ke problemi. Një rast ma gjin që Vetëvendosja, o pajtue, me një vendim gjykate, kur asaj s'e ka leverdis, unë të riqna, s'dal kurrë media. Veç një të sfidoj. Kjo, Misja, e kjo mendësi autoritare, o, Blerim. Që kjo, që kjo mendësi autoritare, që kjo s'dal kurrë media e kam një që t'javën e fundit, Jo, jo, unë për të si ju 5-6 vet. Unë po person. Unë po të sfidoj një rast kur Vetëvendosja jo, e ka pranuar një vendim gjykatës që sa kon leverdinë e jo. saj, ma për fjalë Blerim. Unë s'kam marrë. I maj fjalët unë. S'kam marrë tu me mbrojt Vetëvendosjen. Jo, e di, e di, është me sulmu. Unë ku marr me kritiku, ku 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 është me kritiku. Tash e nisim me opozitën. Po. Unë prandaj po tham. Prandaj po tham, të bardhës zez nuk ban me i thon. Prandaj thash,